ce zi am unde ti, cu ce zi metu zemră în chemiso, o flamui mă-i bucumbo. Metu zemră în chemiso, o flamui mă-i bucumbo. Cu ce zi? Oe, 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 oe. Ja mirë se kini ardhur, ja, sot mirë se na vini në Fake Off, më mbrama të gjive. Aleksi, dua të të pyes, ç'a data është sot, do të thënë ç'a dita është sot për atë këmën tënd? Nuk kam folur sot, po përderisa dije ishte mart, sot i bie tjetë e mërkur. Gabim, sot për këmën tënd është e shtunë, ditë pushimi. Po nga e diti? Po se nuk ishte vajtur në parlament, pra. Dhe kur zveta ai në parlament, çfarë ndodh? Si ka mundësi që s'kishte vajtur ai në parlament? Por unë them sot s'ishte në parlament, po them. Por nuk e besoj unë këta morë. Aha, unë them s'ishte ai në parlament dhe nuk... parlamenti bosh fare. Shaher, në kundët para i krau, e më shtetë krau tjetë. Po kjo me ka fletë kështu. Ta dishti me ka fletë ai, ja ta thot lajtë. Ja ta gjojmë, ja. Qa shirë? O mirë më kur nuk ka qenë Rama në parlament, përse të venë ata? Kurse është i zot i shtëpisë? Pse duhet dinë akoma ata, që ka hero imaginar? Kod një gjiret, kjo fare. Që ka e popre. Cenze. Ka trima imaginar që presin të lumët të dorë. Se me kë fletë, se kush e digjon? Ajdo, Muriza, dhe pësi fletë Murizi me parlamentin bëshë? Do ke qenë duke i folur elektoratit të vetë, besojë. E po apë në i parti kë? E? Ka apër parti të re, se diti që apën parti këta. E regjistruan atë Lëvizja Demokratike Shqiptare. Wow, po them, wow. Ne tha në partinë tonë nuk do kemi këmbë komunisti, po këmbë komunisti. O mirë më këta gjithmonë kur sështë Rama në parlament i apin këto lajme, ha? Po e? A këshu është kur i kënë macja kërsej në mintë. Regjistrohet partia e Murizit e para në pluralizëm. Pa ish komunist. Ska, që sa të bugur e kanë bërë logo, ne? Ku bëhet parti pa komunist? Më duket se këtë gjysëm logo nja kanë vjedhur nga flamuri i ati. Kujt? Të mëstant. O, mund ati do t'ja vjedhin t'i gjitha, po që i kanë këto parti pa komunist që nga thonë këta. Një komunist duhet për huzër të pakëtër. Së një kesh, mom. Kot, ta një parti kot pa komunist. Por e unë të them s'kishin me qa mereshin ata, mo, po shqyrë ka gra parlamenti, se po mos kishte gra. Shërë të thot lajtë, shërë po, shërë shër që shtë të themë qa shëri. Se është aji... Kush? Po se është numri një atje pra ndaj bëndë shukë ta. Po ti ishte aji do zjeshin me ata, po me që si ishte aji zjen gratë me njëra tjetër edhe kotore. Kush u zu? Po Vasilika, shërë. Po të thot lajtë e beri Rudina Ajdarin për një lekë. Kshu për flokësh apo jo. Sa arritin dhe rjatë? Nuk arritin ato state, po me lafe, me lafe. Po prit mund të shikoj pak se se vdes për këto shere dhe femrave sa qepi ka me bërë. Kanë halli menaxhimin të lekëve. Ju lutem dua edhe 3 minuta procedurë, se keni dhënë shpesh fjalën për procedurë dhe dua edhe 3 minuta. Zonja Ajdari, ne flasim për diasporën, ju po flisni për temën. Po flas sepse po mund të regjistroheni në çështjet e tjera ja shohin ditë ditës. Më falni. Lutem mos më ndërpres fjalën, se kam vretje dhe po vijove me mungesë etike do të çoj në komision të etikës. Mua, të lutem, mua gishtin mos më ngri. Jo, dhe mos fol pa edukat se je zonj. Ore, femra. Po dy femra në parlament. Dy femra? Uzun, ha? Ato dy, se kush do zje? Pandi për shikon dhe telefonin. Se bepi sherit është femra. Po bënd dhe një loj të vogën, Pandi. Qa do mere me lafe në kushtë është këtë mëja? Pa jo, ma e lëshojnë ata, kushtë është kërësori. Por e qështja është mi në parlament që zbeni që. Po i ashtë parlamenti, që ndot? Po jashtë parlamentit e thamë, pra janë gjatë gjithë kohës në përfushata, në përlëvizje me popullin. Ata kur vinë në parlament shlodhen. Po nuk po them për këta të rëndësishmit, mo jo për këta që mire me fushata, po them për këta të veçlit, mo kujtim gjuzi me shok, këta të rinë, këta qa, këtyre qa ju ndodhë. Kujtim gjuzi me këtë do meret, po mos jetë kryeministri, s'ka shtot sa i. Kujtim gjuzi, po të thot laj, i beri, i gjobat, mullat, prapë se kishtë e ven maskë. Edhe prapë sa, prapë gjobë do më vini, tha, unë prapë zdo t'ave maskën. Tani, unë mendoj, në gjuzi,
Mos, ndoshta nuk i ka dritat në faturën e ti. Tja dërgojnë, tja dërgojnë, dërgojnë i policin direkt, se nuk ka mundësi. Dërgojnë i policin në kujtim gjuzë. Dërgojnë i këshilu, si të njërë, pastaj ata që vajnë gjoba, këshilojnë. Këshilojnë se... Kapeni pa ju ikur, po ju këtanë. Po, po, po. Ja. Unë kam marrë një gjobë tu, në grupi policori, policisë shtetit, gjëgjën nuk e kam refuzuar, por nuk mund të njihen vendimet e kryeministrit kur ato nuk vinë siç edhe ju that në kuvend. Në këtë koncept, kujtim gjuzi proteston me forcë, maska sipas mjekëve në Akademinë Kombëtare Konservatore të Shkencave këshillojnë që në ambiente të hapura nuk këshillohet. Pra nuk është maskë profilaktike dhe ju deklaroj këtu se unë nuk do ta mbaj maskën jashtë ambienteve. Të mos e mbyllura, në ambjente mbyllura, pa, faleminderit zoti kryetar. Ky vjedh drita është e vdekur. Ky vjedh energji elektrik. Të mos e dëgjosh? E, po e dëgjove të madhin. Gjobat. Mullara. Po, lefteri. A ma i ushtaraku. A, generali mat, po. E, a ju kishte dhenë maskë më duke? Po pse, se i sikur ishte... Po, thjesht kishte filluar bante edhe kyshere. Ishte zënë me Etilden. Me matë ministren e drejtësisë. Imagino, imagino, një ditë mungoj, a i shikoj që ndodhë. Por e vetëm shere po të themë, imagino ti ishte a i, nuk zihet njeri. Sa i kënë a i, shikoj që a i thotë lefteri Etildes. E them këtë me bindje në plotë, se kur mora drejtimin e ministrisë drejtësisë, gjendja e burgjeve trashëguar si në aspektin e burimeve njerëzore, infrastrukturës, buxhetit dhe trajtimit të stafit, po ashtu dhe trajtimit dënuarve, fliste vetë se ku ndodhej. Punë dhe rezultate që janë vlerësuar nga qytetarët, nga shoqëria civile, partnerë ndërkombëtar. Tha deputetët dhe majorancës nuk i pashë që duhet duart rokisnin shumë, se ministra foli si nexhmia në kongres, erdhi këtu dhe na tregoi statistikat e nxjera me propagandën e saj nga zyrat e rilindjes. Interpelanca nuk është për këtë, interpelanca nuk është për ato çka ke bërë. Dhe një pun do ta bësh, por është për ato çfarë s'ke bërë. Shumë mirë. Si i tha shumë mirë? Ajo i tha shumë mirë se këta pothuajse të gjithë politikanët tonë thanë se si e kemi marrë ne në fillim, ta dini ju, por ne të pyet njëri si ke qenë, të pyet si je. Ç'keni bërë ju me atë keni kanë bërë ndonjë punë apo? Ne jemi cop, mor, çfarë po thua, mor? Nuk është ai. O Aleksi, o Aleksi. Ore ai miq që shkon që nuk shkon në parlament, ai KM-ja jot. Kamaj. I gjati. Një ka mund mos ma... E, atë ka mund, vetë ma të ka. A i mi që nuk shkon, po dhe kërcënon pronaret e lokaleve, mor dhe të restoranteve. Mos bëni, tha. Po, se mos bëni, vaki, tha. Pa. Edhe thyeni regulat, se unë, tha, do t'ju lëshoj policin. Po tash i qështja është. Ne policin e kemi për të na mbrojtur, apo për të na kërcënuar, mor vla, se këtës po marim veshne. Po e policin ne kemi për të gjitha, mo, vla. Si për të gjitha? Po për të gjitha, mo. Ka një problem, se kemi edhe polici, edhe gjandarmëri, apo jo? Po i kemi dhe këshillus. I lutem gjithë atyre që sot ushtrojnë aktivitetin e tyre në restorante, ushtrojnë aktivitetin e tyre në përbare, që të mos e përqeshin rrezikun, të mos e sfidojnë shtetin, të mos e konsiderojnë tolerancën tonë dhe mirë kuptimin tonë për fshirësitë e tyre si një dobësi. Nuk është e vështirë për ne. Të sulim policinë e shtetit në për lokale, në për restorante, në për bare, për të vendosur rregull. Por është kjo, ajo që duan? Duan me çdo kusht të shfrytëzojnë çdo metër katror të lokalit dhe harrojnë që duke bërë kështu rrezikojnë të kontribuojnë për mbylljen e lokalit edhe një herë tjetër dhe të marrin pastaj mbrapsh një goditje maramëndse financiare. Vetëm e vetëm sepse nuk duan të kuptojnë se nuk është koha për të shfrytzuar çdo metër katror, për të fituar disa lek më shumë. E, çështja e leku është se ka rënë leku. E shikon sa mirë këshillon. Ai ka për të mirën e tyre. Shumë mirë. Mose. O do më dëgjoni mua? Po unë të lëshoj ta policinë, edhe po e lëshoj ai policinë, edhe po ma urdhër ai. Ja e di çnot, dhvari të rishin pronarët, po të thollë ai policinë. Le gjobat që janë me shifra që ata pronarët besoj ti kanë parë ndonjëherë. Tani nuk po të kuptoj. Policia, po nuk e nga smove, nuk të nga smon. Dakor. Ai e ka të mësuar policin, se ka ashtu, e ka edhe të lidhur, edhe lëshon kur të dojtë. Mi. Po për të mirën tuaj, gjithmon.
E dëgjove çfarë tha për vaksinën? Për vaksinën anti-Covid që ishte mbledhur këy me ata, ishte këshilluar me këtë ishte këshilluar. Me pipero. Ash pipero, pipero se llogarit fare këy, apo këta me këta të kabinetit të ti. Ishin këshilluar aty deputet, ministra. Po. E kishin dalë që Bill Gatesi po nuk do t'i vendos çipa këtyre çunave të laçit, që ti kontrolloj domethënë. Ah, po ti këtë më thuaj që po, ka folur me KMJ-n. Jon. E di që çunave të laçit nuk ju ka vendosur dot çip italiani, amerikani. Më fal se më futet çunat e laçit. Ç'lidhje kanë çunat e laçit se këtu po flasim tani ai ish në tavolinë me Bill Gatesin dhe bën këto muhabete, ti ma ul stekën e muhabetit në çunat e laçit tani. Ai këtë po thot pra që mos mendoni teori konspirative në trurin tuaj, nuk do ndodh më, nuk do ndodh që t'ju vendosin çip më. Është thjesht vaksin, KM-ja do të mirën tuaj. Ka folur edhe me vet Bill Gates. Unë nuk di ç'kërkoni më ju o njerëz. Dhe Bill Gatesi kishte folur me këtë, jo ky me Bill Gatesin, mos i ngatro gjëra pa mirë. Ai që kërkon mendje, ai të merr. E, pra, i kërkoj një mendje nga ky. Do të lutem të përgjirohem të gjithë atyre që nuk duan ta besojnë dhe mbyten lugët e ujit të teorive të konspiracionit. Pse? Është një lojë e Bill Gatesit për t'ju vënë çipa çunave të laçit apo djemve të Vlorës apo për të dëgjuar live me satelit këngët polifonike, për mes qipit në gojën e këngëtarve, apo mos valë është një përpjekje që qipit blokoj kordat e zërit të këngëtarve të dasmave, se është hata e madhe kjo punë. Nuk e besoj ta kënë bërë për këto që tha KM-ja. Ja, ja. Ja, ma vaksina është për ne, më burë për të qëndruar larg virusit tani, ça fletin, nuk i bën to. Nuk i bën KM-ja jot këto gjëra, nuk i bën. Po morë vesh ti Aleksi që përveç se u nda buxheti për vitin tjetër, domethënë u mendua. Po mendohet. Po mendohet. Po u mendua edhe për këtë, për blerjen e vaksinës anti-Covid. Po vaksina s'ka dal. Vaksina s'ka dal Aleksi, po ne e mendojmë një. E mendojmë se sa mund t'ja vendosin çmimin, sa lek mund t'argjojmë ne. Të jemi gati me pak, fjalë të jemi gati. Më përse po mos jesh gati të me lumë jore. Depozitohet në kuvend projekt ligji për blerjen e vaksinës anti-Covid. Marveshja me COVAX për 3.9 milion dolar. A pak o gjemë janë 3.9 milion për një vaksin të një? Qa janë për ne më? Problemi është skandal, më burë, ky është problemi mi ma. Ore, qënë si ka, ne ato lekë që i kemi, e ishim i njanë, kur të dalë e blejmë, o plak, këtu është... Po tjetë këshu si shtu ati dhe KM-ja ajot. Po KM-ja e cënë me plan, nuk e cënë me... Me të thënë. I lumë të pushka, i lumë të. Si? Po Sonin e pe Sonin. Jo, Sonin se ka pa. Sonin me Vox Popet e ti. Ka bërë në një Vox Popet e dhe zetë. Kishte pyetur njerëzit. Rama, tha, ka përdorur një shpreje, atë KÇK. Po. Po. Kap qa shtapë. Pëlqen ta thrasin KM, KM sigurisht. Tani, çfarë do KM-ja jot që të kapi? KM-ja im? E ai. Çfarë do që të kapi ai? Atë duan ta kapin se ai ka kapur të gjitha. Po ja ta dëgjojmë çfarë thon qytetarët. 3 2 1 Hep! Rama ka përdorur shprehjen KÇK. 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 Domethën kap çat kapësh. Vet do që ta quajnë KM. Domethën kryeministër. Ju si mendoni, qërë të kap? Kërë ministri duhet t'iki sa ma parë, thë. Jo. Na e ka prukë më këtu dhe edhe neve pensionistave, që jemi një komë tokë, një komë vërë. Pra na e a i duhet t'iki sa ma për para, thë, e mori popin... Ju të një që të kudëroj, e? Pensionin e rritje e me 1%, dobe. Ta pensionin e mga të t'in kapin, ta zhdapin dajak. Rama ka përdorur shprejën KÇK. Vetë kërkon që ta quajnë KM. Ju si mendoni, qa do kap? Për të kap kap lotat i njerë, për të kap du të kap presidenti i pari du të kap i pari. E dhe ka një gjallë pa fut mene, po toleroni Dinama. Sa aj e ka qifë edhe njerë të bëjë kaos vendin. Pasaj ka shumë. Mas Berisha ka ngell gjatë. Lull Basha hajte po futet si politikani i moderuar. Pasaj ka tjerë, po normale, unë opozit ma
Po e përdoni shpejt, është falë se... Ska gjo, vazhdo. Ma të ndyrë nuk kam parë. Se opozita, jo, opozita duhet, po duhet konstruktive. To jenë vetëm për destabilizim, vetëm gënjesht të mashtrim. Me pat ju i palë pinë sa ndorë, që bone? Unë i shkullin dhëmë i lirë metës. Alaj! Përpozit, kërkojnë atat ke një përpozit se... Ashtu, ha? Kejsë, ma mërmendja dhe vinjas njerit. A i qenë ka në detyrë se dashka poplin. A i do verë pëse të da dojë, edhe ata kanë qenë për poplin. Ka përdojë Rama, kryeministri, shprejen KÇK. Vetë kërkojnë që ta quajnë KM. Ju si me ndoni, qërë do kapë? Të duja bashkë i ka me vete. Të duja bashkë? Shuka da që shefi e kanë kapur këta Raman. I kanë kapur, ha? Pa i kanë kapur që ku da që shefi. Pa ku që nga cita pjesë i kapim? Ure, shiko jetën e popullës që e bejnë. Keq e mos më keq. A i në të kapur jemi. A i në ka kapur dhe se në blokoj dhe gojen. A së logarit më gjithë tjetër. Kështë ma shtrus i ka gjitha. Gjofte do e kishit e diramën për balë, në një kafe, kokë më kokë. Po? Qarë do t'i kërfonit? Në të fillim fare njërë, unë po bëjt 38 vjetë i pas 3. E kupe. Plus pas taj dhe bonus qëras që na i jep, që jemi pas 3, 38 vjetë, na i për 7.000 ekse për talë b***dhe me neve. Për qatë të mundi shketi, këto gjera si ti, po kapë që kapësh, do me bejsh të besh, bëndi si the mundi mos bejsh beju. Aja dira ma shqit s'kapaj. I kapë gjitha të një? Jo, aja dira ma i bles gjitha. Po. Gjitha i ka. Po. Mira ka, kështu t'ja bëj këti popli, mirja ban. Ama. Mirja ban. Në qovë se ju do kishtë një gëzim, do eftonit, kryeministrë? Ja. Ja, ha? Ja, ja. Respekte. Ja. Respekte. Që ka bo venin me rrëthë, nuk e ka bo venin me respektu. Aji, zoti kryeministri, aji kap marrën e vetë. Aja është i jumon. Jumon, e? Jumon. Ku do t'jetë? Doja. Aja kryeministri i bëdall, i qmenën nëjtë. Edhe qmenën edhe kalamajt e shpisë. Aja psikopat. Aja është një kryeministri bëdall. Po si. Rusës për investitën e së përshin e të lëzër. Edi Rama është një kriminal, një ajdot. Me pas për balë, ja thonë i këto fjallu? Ja thonë të na. Ju si me tonë që do kapë? Vëllaj, mua mirë, kapë shka të kapë, se s'kapë kur zonë. Ashtu, e? Po. Po pëse më dhe mund kapë që një gjohë kur putë dorën? Kapim leshin, na, kur të putim dorën, na të vërëf, një të skem që a kapim me leshin. Me ditë ku me Haroj partia! Tashun, s'ka të shfar kap, me i ka kapur ti gjitha. Por, unë s'kuptova të gjashkën qa kishte me zotin tim. Do t'i kjetra në djeli kesh ati, se e pesa kesh për i binde djeli atje? Jo, unë them që ka të drejt. Se ka drejtaj? Të vërtetën, tha, kapni në fillim atë, që është për t'u kapur. Për mua për t'u kapur është zoti ytë, Likja. Pa i zoti im, s'ka bara zevla, a i është i pastër si kristali. Flori. He, këshu mu Aleksi, këshu... Këndojnë gjë për të nga thënë ti? Unë kam për të thënë diçka, që në Shqiprin tonë të bukur, që është e mbushur plot e për plot me burime ujtë, pas të rane është gjunat të pima koma ujtë ndotur. Pra, qëfar konsiderohet uj i ndotur? Po është uj me aromë, uj me njyrë, ose uj që të bje rëndë në stomak, që shpesh e rëthemi ne është si uj rëndë. Po, përzidhjën e këti problemi, kush na vjen në ndihmë? A vjen sigurisht në ndihmë Ecosoft. Po, ata të ndihmojnë dhe asistojnë në filtrimin dhe pastrimin e ujit të rubinetit në çdo shtëpi shqiptare. Lutoni pra nga ky merak edhe përdorni Ecosoft. Është i përballueshëm nga çdo familje shqiptare dhe mjaft i lehtë në përdorje. Me vetëm 12.000 lekë në vit ose 350 lekë të vjetra në ditë. Pra, filloni të përdorni Ecosoft edhe shpëtoni nga ky hall. Po, edhe me asnjë kosto shtesë. Montimi dhe ndrimi i filtrave përgjatë gjithë vitit janë të përfshira. Abonohuni tani në Ecosoft duke telefonuar në 067 40 40 503. Falenderojmë Ecosoft që mbështet Fake Off. Faleminderit. Shihemi pas pak. Qezin, ku qezin, jam unë dhe ti, ku qezin. Me ty zemë nuk kemi sot, po flamuri më i bukur mbo. Me ty zemë nuk kemi sot, po flamuri më i bukur mbo. Ku që zi? Oe! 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 Aleksi!
Më në fund, Lulzim Basha u zgjua nga gjumi. Më fal, as nuk dua të dëgjoj as një fjalë, vetëm gënjen, vetëm fle, zëri ngjire. Matematik nuk di. Po lajmë ti do të vetëm atë këmbën tan, më kur di ti kush është burr vendi. Vetëm një burr vendi ka këtu, Luli. Po çe do që na i zan ndonjë gjumi? Ky është problemi. A. Po tani që u zgjua, di çfarë tha? Buxheti tha i vitit 2021 do jetë afera më e madhe korruptive që ka ndodhur ndonjëherë në Shqiprin tonë. Po sa gënjen këshu më buri dhe vetëm gënjen, si ka mundësi që më gënjeshtar burë nuk ka. Kush gënjen? Luli. Asnjë në botë. O ti ga e ti. Po a i e di sepse a i e parashikon më burë. E parashikon dhe e di që po vazhduam ne me këmën tënë, do në amari disheza. Qovë se i ka parë në ndër, dakord jam. Arsyeja pse i ka bërë bisht edhe sot pyetjeve që ka dy javë që nuk i përgjigjet, është zbuluar në vendimin e djeshëm të qeverisë për të prezantuar buxhetin e vitit 2021. Buxheti më i papërgjeshëm në 30 vite, gënjeshtra më e madhe në 30 vite, në total 120 milion euro, afro 120 milion euro janë planifikuar të paguhen këtyre kontratave dhe koncesioneve korruptive. Ndonë se kjo është afera më e madhe dhe më e rëndë korruptive në 30 vite, vjedhja e shekullit, akoma asnjë veprim dhe asnjë komunikim nga prokuroria posaçme antikorrupsion. Rrah. Ja, ky është këmëja që na duhet, Aleksi, jo a i oti. Vetëm ky na duhet. Po pse apo vetëm që thot gënjeshtra? Ky për shembull e shikon që spaku nuk po merr përsipër asgjë. Ky pse nuk ja shpije këto prova? Kush më? Ky pra, po ku do play pastaj? Ah, po mirë. Hajde, ose ai ka gjumin. Po të ketë gjumin primar. Por çështja është çfarë thot ai KM-ja jot? Ai çfarë thot? KM-ja im çdo gjë që thot është e vërtetë. Po tani ai kishte thënë. Po. Ah, lul mor lul. Të ka mbetur orat e gropa Aydin Saliut. Po habitem thot se si s'kupton që sa më shumë sulmoni impiantet moderne të mbetjeve, aq më shumë tregon se nuk ndash dot nga malet me plerat të Sali Aydinit. Ta qaj allin, je me zgropës e ti dhe grepit e likes për tiganin e monës. E kupton, i bie nga Kina për të arritur në Shqipri. E kupton lulin në çfarë rrugë e futur apo jo? E u me grepa, me tigan, me... Po pra këtës po kuptoj unë, da shikuju në grepi likes të tigani monës. Po... Me zgropës të berishes. Po tani likja, pa. Po zuri që me grep. Ku do të askush? Tigani monës, kjo është lidhja pra. Po mirë, po zjarin e ndezin të gropa e berishes ta? Sigurisht. Po e pedje në Elbasan këndon tanë? I kishte e vajtur një miki paftuar. Miki paftuar në Elbasan? E? Ky kishte mbledhur njerëzit aty në një grumbull plerash. E kishte bajtur një mizë. Se miza plera do. Jo, re miza do mjalt. Po? Apo është grerëza? Është grerëza, është tjetër. Është grerëza ajo. Po. Ç'lidhje ka miza njëherë me këtë se ky s'ka lidhje as me po, plera? Po, unë ja ta shikojmë edhe. Ky është ndryshimi që ndodh kur Partia Socialiste ka ndorë çesat e shtëpisë. Sa miza? Ore, unë këtë mizë e ku e kam parë, se nuk është mizë dhe si do. Ore, ma më duke si fityre njohë kjo miza, mëse kemi në palatë në këtë mizë. Ore, ku e kemi parë këtë mizë në më buri dhe? Ore, mëse ku e kam parë, kjo. Mos... Shpia pastrohet. Shpia pastrohet? Shpia e roset. A, i roset. Edhe miza, që atyre bëjmë mizave. Ore, ua, po ku e kam parë unë këtë mizë në më buri dhe? Mëse si... Ku dhe? E gjeta. E gjeta, Aleksi, e gjeta ku e kam parë këtë mizë. Ku e kemi parë? Kjo miza, më duke se është miza e Trumpit. I mbanë me ndatë mizën që i vinte të Trumpit. Miza e Trumpit jetë kjo? E, bravo! Është miza jo. Elektorale kjo më bukë. Kjo vjen vetëm për fushata. Është... Unë të themë është mizë e dërguar nga lartë. Po, pra ndaj, vëse e thashun që së është mizë do si dojo, ja, e që nga miza e fushata dhe. Ja, ja. Hop. Për më njëjtë amis. Urdra. Ja, ku e ke prapte. A ma e paska te pruar kjo amis? Kjo e paska ma e rëtër? Sorry, I'm gonna start over. Hey.
Njerari. Po kjo? Nice. E bravo. Emo, më falë, të të bëj një pyetje? Po. Po mirë, kësaj mizës i bën këta pritjen diplomatike, apo jo, se është miza e fushatave amerikane, po? Ore, lare pritjen diplomatike, unë mendoj a i kanë vendosur maska, po jo, se janë a i ngjiti virusin e Trumpit këti tonit. E dëgjove ti atë astrologen ton, të famshmen, Meri. Meri. Meri Sheo, pra, po. Kishte bërë parashikimi se kush do t'i fejtoj zgjedhjet presidenciale në SBA, si pasyjeve gjithmonë, Në SBA? Po, në SBA. Po pse s'bën njerë këtë tonin kjo? E, po, ku kemi yjen, Aleksi? Më thuaj një yll tonin ti edhe... Këmën. Këmëja, jo. Yll mbi yll? O, që yll është aja i vetëm në kolare ka yll, se këshu po, vej. Si. Po, ta digjojmë pak të Merin? Po, ta digjojmë. Si Meri jam pro Trumpit, si mentalitet. Po, më pëlqen sepse është i shkathët, bën batuta, dhe mua do më pëlqente shumë që Trumpi ta merrte. Por nëse Trumpi e merr prap, ne i kemi një luftë të madhe. Sepse Trumpi është binjak me ashendente Luan, përballë futet Jupiteri. Luanit, përballë ashendentes Luan futet Jupiteri në fund të dhjetorit dhe direkt Trumpi është puz për përballje të papara. Kot fare do t'i bëjnë zgjedhjet ata? E tha Meri, mbyllëm vëlla. Ç'a do më shumë ti? Po pse kush është Meri o këta podi poli që i ka të gjitha të sigurta këto? Po sigurisht i ka në një këto, Meri kemi gjithë shqiptarët me Meri në ecin se ke parti. As kam thënë yje që yje, tyje, tyje. Edhe neve kemi yje. Edhe i kemi edhe në fushat madje. Kusha? Kë yllë qonë me në fushat? Bleonën më buli dhe? Hem, mëse me tre me si. Ta se qonë yllë i manjanin. Po jo, më bujo, s'ka një dhe yllë. Bleona që reti pra yllë i këti vëndi. Êshtë tek fushata e Trumpit këndon, sot, për të. Këtë o këndoj? Mandarinën? Se, edhe mandarinën, po pëse? Ta këndoj mandarinën? Të thash mere, zdeshe, urdhro, ta mori Trumpi. E, po mirë mëse ka këllë atë. Bleona në fushatën e Donald Trump, pra në zvëns presidenti Pins. Ha? E shikon si iku lalierit Bleona? Ha, ti iku nga duart iku, të thash 6-7.000 euro e kishe mbyllur me Bleonën edhe kishe goxha fushat. Po s'ka gjë, si? Me Artiola Toskën do t'a ketë më mirë, se është edhe gocë Tirana. E këmë ka që reto. Eli. Po Eli pastaj, Eli është jetër. Eli, po prap s'ka lezit. Eli e Valbona e. Nuk ka lezit fushata pa një qik mandarin të kënduar nga Bleonka. A ta shikojmë sot, çdo... Shkëlqim do t'ja fushatës së Trumpit. Ta shojmë, ta shojmë. Kemi yllin ton. Kshu me yje dhe pa yje, e mbyllim edhe këtë fake off për sot. Jemi tok yje, shpërfundimisht. Jemi vend që nxjerr vetëm yje. Vetëm ne edhe asi tjetër. Ah, natën e mirë. Natën e mirë. Kuqe zi gjithmonë. Temi so o flamuri mali.